Betejë për demokracinë sa më ka filluar dhe ne do t'a udhëheqim atë deri në fitore. Edi Rama ka bashkëpunuar dhe vazhdon të bashkëpunoj hapur me përfaqësues krimit. Bangjush Dako, njeriu më i afërt i Ramës në Durrës, në listën e Departamentit të Shtetit Amerikan si figura më e korruptuar dhe e lidhur me krimin në Shqipëri, provokoi dje dhe fe fyu kryetarin e Partisë Demokratike në Durrës, zotin Ferdinand Xhaferi. Ngjarja ndodhi në ambientet e pallatit sportit, në ku numëroheshin votat e KZAZ-s numër 21 në Durrës. I shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Dako nuk ka hezituar asnjë moment të tregoj se është ai kryetari real i Partisë Socialiste për zgjedhjet në Durrës. Sot, fryma e ndryshimit në fakt është më e madhe se asnjëherë. Ne jemi të fortë dhe të vendosur që me vendosmëri luftojmë çdo ditë për të mbrojtur demokracinë dhe për të sjellë së bashku një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Ne do të vazhdojmë luftojmë derisa demokracia triumfojë. Ju faleminderit.